Se unë s'kam lënë gjë. Po ti ça tregove ti? Ja dhe Gjesi s'ja dhe Loni. Ça tregove ti? Dole prej zemrës tem. Ma mori mua me zor edhe o Gjesti. Beto. Beto. S'di dhe më thënë, s'di. Që mos me besu një majmun, ej, llogarite. Që unë e këtë sfidat e mia që i kam pas, unë direkt me këtë i kam da i pari. Kur? Çdo gjë. Po ti dhe sfidat atje që kishim në story dhe ka jo, ma bëre ma zi. Çdo gjë, pse kush nimoj ty të Zarja, thu kujton se e kishe fitu vetë Zarja. Ja, ja, Mos e pas një. Ja, shko atje. Edhe ma, shko atje. Të më thuaj se si. Po që si jo, bisha jo. une me kap dyshin me të ty edhe herë prej zeros. Që të ruj aty. Po ti... Po ti, ti, do me thënë gënjeshtrën e ke tëndën i bje, se s'ka... Tani e bërë dhe me... Me kë, me Danjën, me, me këtë, kë më? Rozanën? Ti e bo si Egli, që veç tu këtë du, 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 edhe del një nëmë ditë jashtë. Unë un tashi nuk, nuk po e ruaja, unë nuk po e ruaja, unë nuk po e ruaja nga ty. Pse e dhe ba? Unë nuk e ruaja nga ty. Unë nuk po e ruaja nga ty. As, as O, zero. Po si të kam bërë kështu ty? Si ja kam prishur bluzën, ja kam bërë rrudha rrudha ja kam bërë. Këtë bluzën. Po më jap Loridonës. A ruj. A ja jap Loridonës. Tashi Lori do tregoj veten se si do ta marrë Spidin. Sa si ja jap? A Lor. Si do ta marrë? Pa ta, vallaj, s'besoj që ta jap. A Lori. S'ta jap. S'ta jap. O Lor, si do e marrë Spidin? Do ma japësh ti. Po ti ajo, që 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 s'kena? Unë jam Që s'kena Spidi. numër 12? Që s'kena numër 12?